Europa sot pas 60 vitesh nga themelimi i saj është e paparashikueshme dhe në krizën më të madhe. Kështu është përkufizuar situata e Bashkimit Evropian nga deputetja e Parlamentit Evropian Eli Schlein në takimin e organizuar nga ambasada italiane me pjesëmarrjen e vet ambasadorit italian Alberto Cutillo dhe Instituti Shqiptar për Studime Ndërkombëtare, përballë trupës diplomatike të akredituar në vendin tonë si dhe studentëve të shkencave politike. Schlein u shpreh se Europa është rruga e shumë qytetarëve të Europës dhe ka nevojë të ecë përpara, ashtu si ka qenë edhe vizioni i themeluesve. Perché siamo forse nel momento di più grave crisi. Jemi ndoshta në krizën më të rëndë që kur Bashkimi Evropian është krijuar. Javën e kaluar isha në Rom. Isha në rrugë bashkë me qytetarë të tjerë europian, të shqetësuar por me vullnetin për të lëshuar një sinjal të qartë qeverive europiane se duhet të bëjmë përpara drejt krijimit të një federate europiane. Është evidente që Bashkimi Evropian që kemi sot nuk është ajo që imagjinoni. Altero, Spinelli, Ursula, Irshman, Darossi nuk është ajo. Ajo do të ishte një Europë me më tepër mundësi të drejta për brezat e ardhshëm, jo siç ndodh fatkeqësisht sot. Malinda Bregu, ish ministre e Integrimit, e shprehur se Bashkimi Evropian e ka bezditë të zgjeroj kufit dhe të pranoj vende të tjera. Gati më duket sikur ka një ndjesi të bezdis, sikur nëse në rast se do të përmendesh do të flasësh për zgjerimin dhe në rast se do duash të ngresh zërin për t'i kujtuar palës evropiane se zgjerimi me vende të reja është një nga politikat kryesore të Bashkimit Evropian. Madje kaq e vërtetë është kjo, sa në të gjitha takimet e zhvilluara të paktën gjatë këtij katër vitit të fundit, unë mbaj mend që nëse nuk e kërkon, nuk përfshihet fare tema e zgjerimit, që për ne do të thotë nuk diskutohet fare për perspektivën e antarësimit. Sigurisht përveç atyre formateve të cilat janë formate të detyrueshme në të cilat ne diskutojmë për këtë proces. Në 60 vjetorin e Traktatit të Romës, e cila lindi Bashkimin Evropian si një dëshirë të shprehur të Churchillit, sot sërish një kryeministër angleze ka refuzuar të marrë pjesë në takimin e Romës. Sipas të pranishmëve në takim, kjo shpreh edhe një nga krizat më të forta që Bashkimi Evropian ka. Finalità.